Në emisionin të Nagel Vatare, ku po të diskutoj projekt ligji i ri për të dënuar shpifjen me burgim, të ftuarit kanë shprehur zërin e tyre kundër kësaj ideje, duke thënë se ky amendim e turqizon legjislacionin shqiptar. E vetmja pikë ku do ndikoj janë ato pak zëra kritik që kanë mbetur në median shqiptare që nuk janë preku nga vetë censura, ato pak gazetarë që vazhdojnë të bëjnë investigime dhe që kanë qenë edhe më parë, domethënë është vënë gishtin nga kryeministri dhe nga politikanë të tjerë, domethënë pas investigimeve të kryera ose pas artikujve të botuar. Mendoj se është regresive edhe për faktin që ka qenë një proces pozitiv, i cili u bë me luftë në një farë mënyrë dhe rikthehet përsëri dhe bëhet negativ. Kjo është shumë e dhimbshme se sa sikur të mbeste ai ligj ashtu, ai nen, dhe mos kishte ndryshuar fare dhe tani ta diskutonim ose sikur një kryeministër, qoftë ky që është apo ndonjë tjetër, të dilte dhe thoshte po ky nen është i drejtë. Vështirë që dalë dikush edhe ta mbrojë, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga çfarë lloj mjedisi që është marrë me çështjet e demokracisë dhe lirisë së shprehjes. Vetë, do me thënës dhe këtë fakti që s'kemi asë këtu dikoj që ta mbroj. Unë nuk besoj që do miratohet e para, duket shumë e vështirë, kjo pesha e këthimit mbrapa është goxha e rëndë. Ky amendim ligjor turqizon realitetin mediatik shqiptar. Po krahason Ramën me Erdoganin tani? Unë e krahasoj legjislacionin që kërkohet të ndryshoj në Shqipëri me legjislacionin që funksionon sot në Turqi. Që ky është një nen që do refuzohet në të gjitha mënyrat. Në të gjitha mënyrat. Në emision pati mundësinë të ndërhynte edhe avokati i popullit, i cili bëri publik edhe qëndrimin e tij si institucion ndaj këtij amendimi në ligj. Natyrisht jemi absolutisht kundër këtij ndryshimi. Mendojmë që është i gabuar dhe i rrezikshëm.